ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir, vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame. Oui, mais à Paname, tout peut arriver. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurir. Mirë se erdhët në Orkidea, po po ka filluar biseda. Do thonë ju, e nisëm me një këngë franceze. Nisëm me një këngë franceze dhe tani do të them një shprehje, të cilën e ka thënë personazhi, figura historike, personaliteti për cilin ne sot do të flasim. Nëse nuk e shkuar në Francë ose nuk e kaluar në Paris, është e kotë që ta quash rrugtimin tënd në këtë jetë ose e kotë që ka ardhur në këtë jetë, janë pak a shumë fjalët e Hasan Tahsinit. Personalitet të cilin ne e njohim, mund të them pak ose është folur pak, ose se nuk mund të them as pak, ose njohim vetëm një pjesë të veprimtarisë tij. Nuk dim gjithë rrugtimin e tij filozofik, psikologjik, faktin që ka qenë rektor universiteti, edhe pse në zemër sa mbollur në zemër të sa mbollit të Fatos Orientit, një njerëz me mendime shumë progresiste, figurë e diskutuar, e shumë diskutuar që atëherë, por vlerat e cilit ja për vlerat e cilit ja vlen të flasim jo vetëm në Orkidea, sepse në fakt sot kemi të ftuar një pjesë të grupit të realizimit dokumentarit pikërisht mbi këtë figurë personalitet historik, le të themi. Mirë se erdhët në Orkidea, tani pse erdhët? Sepse diskutimet kishin nisur, kishin filluar të flisnin pak a shumë qoftë edhe për prezantime të mëparshme të për secilin nga ne. Kam të ftuar në studio zoti Laurent Bica, i cili është konsulent në këtë rast për sa i përket këtij filmi. Zotin Enver Kushi që është skenarist i këtij filmi. Dhe zotin Ibrahim Kasapi, ju në këtë rast jeni regjisor, operator. Jo, unë jam kineast. U kineast në përgjithësi. Na mungon regjisori, cilin e përshëndesim, për motive shëndetësore. Por natyrisht ne mundemi të flasim për mënyrën se si është realizuar, pse ju ka shtyrë kjo figurë dhe pse jo të gjejmë rastin. Dokumentari nuk ka mbaruar, pra është duke u punuar, është në fazën e tij të tretë. Pak a shumë, me sa kuptova, dhe pse jo të gjejmë rastin për të folur për këtë figurë, personalitet historik. Në njerë nuk gjendet fjallë, kur figurat janë shumë të gjëra, janë shumë e uridite, janë të shtrira, ndikimi të tyre është shtrirë në shumë fusha të shoqërisë dhe të shkencës, në njerë nuk e gjendet fjallën e stak, në një fjallë nuk mundet të ta përmledesh. Mirë se erdhët në Orkidea, ju përgëzoj shumë për punën, ju uroj vazhdimësi të mbarë për dokumentarin që në fillim, dhe ju përgëzoj dhe për faktin që keni gjetur një personalitet të tillë, mbi të cilin, për të cilin do të ndërtoni një dokumentar, ju natyrisht edhe regjisorin dhe gjithë pjesën tjetër të stafit, sikundër se janë dhe filmat e mëparshëm, bashkëpunimet tuaja të mëparshme, për sa i përket çështjeve sociale, gjërave, le të themi paksa të haruara, ndoshta paksa të haruara, sepse edhe këtë ndoshta kemi drejt të ta themi. Mund ta nisim duke folur pak për figurën apo dëshironi ta nisim bisedën duke folur për dokumentarin? Po kam përshtypjen që do të vinë të dyja gjërat bashkë. Natyrisht besoj, mund të janë të dyja bashkë, për mendimin tim. Atëherë, fëmijëria e Hasan Tahsinit dhe fëmijëria e dokumentarit. Bashkë të dyja bashkë. Është bukur. Hasan Tahsini është një nga figurat qendrore të rilindjes tonë, por jo vetëm të rilindjes tonë, por dhe të rilindjes turke. Nxënësit im i afërt dhe njëkohësisht bashkëpunëtori më i ngushtë, Shemseddin Sami ose Sami Frashëri ynë, midis të tjerave ka quajtur i lartë ndër të lartët, ndërsa turqit vetë e kanë quajtur Mualelej Kafa, do më thënë koka me madhe e perandorisë e tjera, kur ai u bë rektor i Universitetit të Stambollit. Por para se të bëj i tillë, do më thënë dhe të arrinte të këto lartësi, si të moshës, si të pozitës, ashtu edhe të erudicionit të ti, sigurisht, edhe Hasan Tahsini ka atë jetën e ti. Ai ka lindur në i vënd caktuar, ka lindur pikrisht në Shqipëri, i takon një krajine që është krajina e Çamërisë,
ka lindur në një fshat që tani ndodhet brenda teritorit shqiptar, janë 7 fshatra të Çamëris, midis tyre është Ninati. Pra është biri Ninatit, afër Konispolit, dhe natyrisht edukimin e para i ka marrë nga Jati, sigurisht që jemi në një kohë tjetër, në rrethana të tjera, dhe zakonisht këta merrin atë, derisa merrin ixhazetin diplomën, kalonin në përmësues privat. Këtë punë e ka bërë jati i tij fillimisht Osmani, i cili ishte mësues i fëmijëve të ka qenë mësues i Mehmet Pashës të Bushatlive, njëkohësisht dhe i fëmijëve të tij. Njëkohësisht ka shërbyer dhe në Berat, dhe duke qenë se ishte në këto lartësi si mësues, natyrisht nuk ishte se si të mos edukonte fëmijën e vet, të cilin e kishte marrë vete pas bashkë me familjen. Ndërkohë ai ka bërë medresen e Pandelejmonit në zonën e jugut, kur ai lëvizi pas Beratit, lëvizi në Çamëri në Filat, dhe mbas andaj pas i kreu këtë rreth vitit 1842, ky shkon në Stamboll dhe aty kryen medresen e Fatiut, me të cilën e bën disa xhirime. Sfondmi në kthyer nga Stambolli. Edhe ndërkohë këtu ai ka qenë nxënësimi i mirë dhe kjo shpjegon dhe emrin e tij. Tasin, nga që merte një qmim, ishte për nxënësit, çdo vit, ky e merte vazhdimisht dhe i mbeti emri Tasin, do më thënë i famshëm, i lavdërushëm e tjera, dhe mbas andaj ky bë pasaj dhe si thua emri penës e ti. Në perandori kanë pasur këta figurat e mëdha, për shumë Ismail Qemali, ishte quajtur Ismail, në fakt e ka Qemal Vlora, Samiu, Sami Frashi, mori emri Shemshedin, që do të thotë djelore, këta diun, pra këto janë emrat Mahlas quhet ky turqisht, do më thënë, është emri i penës i ti. Tasini ka pasur, Tasini është tua dhe emri Asan Tasini. Mirë po duke qenë profesor, qoftë sa mbaroj u emrua në shkollën që ishte, dhe pasaj shërbeu njësër shkollash, para se të shkonte në Paris, të kry qytetit turk, dhe këtu, duke shërbyr në këto shkolla, a i mori emrin Hoxh, profesor. Edhe sot në universitetet turke, përdoret emri Hoxh. Jo në kuptimin e klerikut, edhe në të kuptim përdoret, por normalisht, si që përdorim ne në shkolla tona profesor, jo si titull, përdoret dhe këtu, Hoxham, profesori. Dinte, pra, i meriton të gjitha këto vlerat cilat ja dha shoqëria, qoftë edhe si emrin e penës, me qënë se më pëlqen shumë si terminologi dhe faleminderit, sepse do ta përdor, do ta huazoj, do ta përdor emrin e penës, shumë gjuhë huaja, cilat ishin vlerat e tjera që jo dhe aq normale për një student të mirë, pra është më shumë se sa një nxënës i mirë, më shumë se sa një nxën, një person që nxë mirë. E veçanta që ka pasur ky njeri ka qenë pasioni i tij për fushën e shkencave natyrore. Jo se nuk njifte shoqëroret, sigurisht ai u edukua në shkolla, kuptohet, kemi perandori teologjike, teokratike, si thuash, dhe është natyrshme që këtu bëheshin shkenca shoqërore, bëhej filozofia, teologjia, bëhej logjika e tjera e tjera. Por krahas kësaj këtej të rishnin shkenca natyrore. Dhe duke qenë i qartë se një vend i tillë mund të ishte Franca asaj kohe, që jo vetëm atëre, po dhe sot ajo vazhdon të mbetet një qendër e kulturës botërore. Dhe për perandorinë osmane, kur thuaj perëndim, në atë kohë nën kuptoi Franca. Dhe gjithmonë kur çdo e re, si thuash, vinte prej Francës. Dhe natyrisht ky i drejtoi sytë andaj dhe bëri çmos. Pati disa mundësi që të njihet, të hyjnë objektivin e kryeministrit të kohës, Reshit Pashës, që ka qenë një nga tre kryeministrat më të mëdhenj, do më thënë Reshit Pasha që ka shpallur reformat e Tanzimatit, dhe pastaj dhe dy të tjerë, Ali dhe Fuat Pashaj, këta emra po i përmëndë se më vonë do në dalë prapër Asan Tasinin, dhe mbi këtë bazë, duke hyrë në objektivin e ti dhe duke par aftësit e ti, ky, do më thënë, e propozoj midis atyri që duhet shkoni në Francë. Mirë po, në atë ko, perandoria Osmane, për nevojët e saj, dërgon të student të ndryshëm. Ka një libër tërë të një autori turk, Abdurrahman Kyçyk, që të regon këta që shkonin, dhe ky bashkë me një shokun e ti, që u bë më vonë dhe shokin a imit, Selim Sabit, shkuan, po në qofë se Asan Tasinit, kur shkojnë në Paris, ishte 26-27 vjetë, shoku i ti që e 27 vjetë. Tani, për këta duhe një status i dyfishtë, se këta nuk e kishin moshën e studentit. Atere, këta ungarkuan me detyra të caktuara, për shembull, në atë kohë qeveria Osmane çeli një shkollë për fëmijët e elitës Osmane që studionin në Paris, po kjo ishte shkollë Osmane, njëkohësisht
vinin dhe profesor dhe akademik francez jepnin, quaj me këte Biosmani, shkolla Osmane, dhe këtu, këta u emruan të dy mësues, pedagogë, do më thënë dhe Asan Tasini dhe Selim Sabiti, dhe ndërko këta ndiqnin shkollën. Pra Asan Tasini në shtënë që kanë denjur 12 vjetë radhazi, jo. A i 4 vjetët e parë, 5 vjetët e parë, bëri shkollimin, dhe ndërko mëson të frengjishten, dhe kras kësaj, a i ndiqte leksionet në Collège de France, një nga kolegjet më prestigjose dhe sot e kësaj dite, elita franceze që onë fëmijit e vetë, dhe nërko në Sorbonë. Kanë ndjekur dy fakultete, një për shkencat natyrore dhe një për shkencat shoqërore, në mënyrë të veçantë psikologjinë që ishte shkencë relativisht e re. Në pas të shkruante edhe libër për psikologjinë, astrologjinë, i dhënë i lidhur, po do të kalojmë. Do flasim më vonë. Do flasim edhe më vonë duke vazhduar jetën e tij. Që do thotë Franca ka ndikuar shumë, që do thotë perëndimi ndikon shumë në vazhdimsinë e mbrojtjes e qenit e punës që ka bërë ai, edhe ndoshta edhe të ndryrimit të aparat ku ka qenë shumë progresiste, është periudha ku luftojnë deri edhe sot në fakt orientimi ai pati një detyrë tjetër ekstra. U caktë, do më thënë, a ishte planifikuar si rektor e universitetit, dhe ati ju ngarkua detyra që të shikonte tërë sistemi francez, që pas taj të ishte i pregatitur për këtë gjë. Dhe është interesante, dhe këto i them për herë të parë këtu, a i ka pasur bashkëpunim të mirë me ministrin e Francës të asaj kohë, Viktor Dury. Dhe në sajtë të këti bashkëpunimi, edhe me ambasadorin francez që ishte në Stambol dhe tjera, dhe ata Osman në Paris, në vona ju bë figura e dytë, pas ambasadorit, pikërisht, a i arriti, do më thënë, të realizoj objektivat që kishë ngarkuar qeveria Osmane, dhe inkosisht objektivat që kishte vetë si person për të zjeruar horizontin e ti në fushën e shkencave natyrore. Dhe shkëm të këtë dokumentari. Pra, fëmiria e ti, deri në fakt më shumë se sa fëmiria, ne të njësim nga fëmiria e dokumentari, si lindi ideja, e di që është një, është pa klishe si lindi ideja, por është momenti me rëndësishëm për para se të filloj një punë. Pa dyshim, juve e thadhë dhe në fillim dhe profesori i cili është nga njësit më të mirë të Asan Tasinit në Shqipëri, unë e them shpesh që Laurenti ka kushtuar jetën veprës dhe jetës Asan Tasinit, dhe ndoshta ka qenë vepra Laurenti që më ka ngacmuar një ngacmim. E dyta, ngacmimi dytë është ka të bëj me ato figurat më dha që ka Shqipëria. Unë dikun e shkrimet e mi e quaj ëngjë mbrojtjes të shqiptarve. Shekull 11, kanë zjerë disa ëngjë mbrojtjes të shqiptarve dhe mes tyre mëj madhë është në infrashëri. Unë quat krye ëngjëll mbrojtje i shqiptarve, sepse në momente shumë kritike për Shqiprin, larkë në Stambol, larkë Shqipëris, ata dole në mbrojtje të Shqipëris, identitetit tonë, filluan të shkruen juën Shqipe, e tjere e tjere. Një nga këta është Asan Tasini. Asan Tasini është një didosido, profesori shpalosi bukur dhe mirë jetën e ti. Gjithmonë nga ngacmuar figurat të tila të mëdha. Diku kam lexuar që këto personalitete janë si male të mëdha, por që nuk duken duke qëndruar në rrës të tyre, duke të largosh pak, të shikosh, dhe nga largësia duket më i madh mali. Nga largësia duket më i madh dhe Asan Tasini. Ne si ekip që jemi këtu, ishim në Stambol, dhe jemi këthyrë para disa ditët ka Stambol. Më beso, Ema, kemi uthtuar me avion dhe gjatë uthtimit edhe nga Tiranë në Stambol, po dhe gjatë këthimit, veç mas gjatë këthimit, nuk e di pse më zhduku figura Asan Tasinit më shumë qjellore se sa toksore. Kështë djesia që ju jetë gjatë këthimit? Jo, është fjala, sepse Asan Tasini, e tha dhe profesorit, të në shpallosin më tej, Asan Tasini është nga ta personalitetit që është marrë me fushat e ndryshme të shkencës, natyres, astronomis, shkencëve të natyres, është një personalitet poliedrik, është dhe poet, do të themë, është dhe poet. Nga poetet, unë do të lezoj sa vajtë e ti të manit me thelsin e mendimit e tia. Cili ka qenë nga smim për të tju? Ky projekt, skenari, u paraqit si vjetë, këtë vit në bordin e Qendrës Kombëtare të Filmit. Dhe është miratuar në kuadrin e filmave që do të realizoj 100 vjetorin e pavarësisë. Dhe është fatë që imazhi, filmi i kushtohet një figure kaq të madhe, si që është Asan Tasini. Dhe është fatë për mua që realizimin e këti filmi e merë një nga regjizorët më të mirë të filmi dokumentar që është kujtim tjone. Për mua është bashkëpunimi dytë mas filmit Andra Qamëris, një film që është mirë pritur, jashtë zakonisht mirë, Shqipëri dhe jashtë Shqipëris. Kujtim tjone është autori 10 skenarve dhe 10
regjive të filmit dokumentar dhe si duket kujtimi gjeti personin tim që të shkruaja për Asanta Sjenit. Por ka diçka misterioze në të quhet krimtari. Ngjizjet krimtarisë. Më lejo të kthehem pak 20 sa vite më parë kur unë rrugtoja për të parë në Turqi. Dhe po ktheheshim nga Ankaraja në Stamboll dhe fjetemi në atë Stamboll. Mbaj mend ishte maj. Maj i vitit 1991. Isha me poetin Dos Papleka, poshtetistin, për e parë prekja Stambollin, një qytet gigant. Është nga qytetet më të bukura, për mendimin tim, të botës, sepse aty ka shtrezime të ndryshme të kulturave. Në çdo hap që të hedh Stamboll, prek kulturën e lashtësisë, kulturën bizantine, kulturën moderne, veç pas kulturën otomane që është e jashtëzakonshme. Është një kulturë e rrallë dhe veçantë. Më beso, në qytet të zhurmshëm, të madh, ishte muzikë, filloi të binte dhe një shi, dhe befas, ndosi vuri re që unë fillova heshta, nuk flisja më. Më tha, çka ke? Jo, ndos, po më kujtohet një varg i jashtëzakonshëm i nanj frashit, o Asanta Sjeni, o trëndafil qiellor. Është një elegji e nanj frashit, dhe befas, si të vjen nga herë në tru, më vjen, më erdhi pikërisht në Stamboll, dhe s'mund vjen, s'mund ndodhte ndryshe, sepse në Stamboll kishte jetuar Naimi, në Stamboll kishte jetuar një pleadë e tërë në lindës, atë që u quaj të ëngjëjt mbrojtës shqiptarëve, në Stamboll kishte jetuar dhe dhënë kontributin e madh të gjithë, edhe Asanta Sjeni. Këtu ndoshta ka filluar nga smimi i parë për këtë. Pa ndërgjeshme. Padyshim, padyshim. Dhe erdhi momenti që unë shkova skenari, skenari titullohet Asanta Sjeni Det i diturive. Kam gjetur metaforë, det i diturive. Sepse Asanta Sjeni është mal, sa që është det, sa që është dhe qiell. Dhe skenari është konceptuar në 7 pjesë, ka një prolog dhe një epilog, dhe është konceptuar si një libër i madh. Dhe çdo faqe libri shpalos një pjesë të jetës së Asanta Sjenit. Ta zëm, fillon me fëmirin e ti, me shkollimin e ti, vazhdon pastaj me kapitullin e dytë, hapit faqe 2 të librit, faqe 8, faqe 4, faqe 5. Dhe e rëndësishme është që skenari letrar do t'jap në imazhit që do të realizohet dhe Ibrahimi ka xhiruar në Stamboll, regjizori padyshim do të jetë ai, është dirigjenti kryesor që do të bëj të gjitha këto, do t'japi pikërisht botën e madhe të Asanta Sjenit. Dhe në skenar unë jam përpjekur të shpalos Asanta Sjenin hap pas hapi. Por Asanta Sjeni si personalitet të madh të shkencës, që profesori tha, Asanta Sjeni si personalitet të madh të adhetarizmit dhe komtarizmit, dhe Asanta Sjenin që pak e njohin si poet. Vërtet pak e njohin dhe unë më lejo të lexoj, do se nuk kam aftësi për të lexuar, se ju jeni aktore, një poezi të tjerë të tij që quhet Tabela e astronomisë. Tabela astronomike. Disa vajze janë të shkëlqyera. Unë kam marrë letërsi dhe më duken shkëlqyer vërtet dhe nuk e di pse nuk njihet kaq shumë si poet kënjeri Asanta Sjeni. Sa gjëra janë në mungesë në shoqërinë tonë. Është e çuditshme vërtet ë. E bukur doli piktura e kupolës plot me ulësi. Dëgjo të ta shpjegoj shkurtimisht se sa të habit ky libër i lart arti. Pra quhen kupolën si libër arti. Yjet të panumërt mbështjell kjo galaktik. Çdo yll i qiellit të lart është si një diell më vete. Kashta e kumtrit është si një lëm brenda gjithësisë. Yjet janë kokra, dridhi. Ata e përbëjnë këto kokra xhevahiri. Sa planet vërtiten përreth çdo dielli. Çdo diell që rrin në qendrën e vet shpërndan dritë e zjarrit. Gjatësitë pakufishme janë fletët e librit të gjithësisë. Shekujt e panjohur janë rreshtat e ngjarjeve të kohës. Shkruar janë në të zgjahun e fqeor të natyrës. Çdo qenie në botë është fjalë koptiplote e frymëzuar. Ose është një poezi tjetër shumë moderne. Po ne do flasim për Asanta Sjenin. Po për Asanta Sjenin, janë poezitë e Asanta Sjenit. Ja, mundemi ta shikojmë pak më vonë në pjesën tjetër të bisedës, poezinë e dytë, sepse dua të pyes se si ju u bët pjesë e këtij projekti, të vazhdojmë flasim për jetën, edhe ndoshta pse jo ta mbyllim bisedën me një, të bëjmë pak regjinë e këtij paneli, ta mbyllim me poezinë, me poezinë e fundit. Si po pjesë e këtij projekti, i përshtytjet tuaja duke u kthyer nga Stambolli? Ky tip ka një pjatë përpara se të bëhesh edhe të fitonte në qendër, është xhiru diçka, duke shfrytzuar një film dokumentar për futbollistin e madh shqiptar, mbretin e fushës, Panel Pano. Shkum për të bërë një intervistë atje dhe bëm disa pamje në Stamboll shumë të bukura. Kolegjin turku kishte studiuar o gjatasi. Dhe si përfundim, me që kisha qenë atë filmin tjetër, regjizori më pëlqeu dhe më mori prapë. Bashkëpunim, ne kemi vite, që në kohën e përpashme, kemi bërë disa dokumentarë bashkë, me kujtimin, dhe kështu që arritëm, tani, vajtëm herën e dytë, pa e këpërasyshtë në sërë nuk erë dhe më ngarku një dëtyrë, por duke pas në krah,
një historian dhe një skenarist të talentuar, që e njohin thellë figurën, është më lehtë për një kameraman, për një operator, për një don kineast, që të gjejë, të fletë gjithë kohën. Normalisht dëgjoj më sepse vjet që po ti shohësh në pamjen e parë, xhamiat në Stambol duken gjithajsoj, ama ndryshojnë shumë. Në okput qafa që do të populli, vetëm nga minaret, por ne kemi gjithë detale. Dhe gjëja më e bukur ka qenë, kur po vraponim se 4-5 ditë, është vështirë që të gjejsh dritën siç duhet, natyrën. Edhe po vraponim, në ora hypëm në... Dhe këtë dritë bukur, Stambol. Në i tramvaj, po, ka. Ka dritë shumë, ka dritë se ka detë. Ka detin, ka detin, reflekton deti, reflekton deti, qytetin dritë shumë. Urat një posfori. Edhe gjetëm gjënë më të bukur, shkuam, po u mërzit kë historiani Lauranti, u mërzit shumë sepse tabela me emrin Hoxha Tahsin kështë lëviz nga vëndi, e kështë ishte rëzuar. Po fortuna, kështë di, edhe u mërzit, va pun pak te e këtej, me vrap, gjitha me, shqiptarët. Edhe në fund pare e gjetë në tabelën, ishte një shkrim i mrekullushëm, dhe ishte edhe në fillim, edhe në fund, dhe ishte njëri shumë i respektuar, dhe ishte në qëndër afër Urës Gallatës, nuk ishte një rrugë, do si do. Ishte 500 metra nga bregu i detit, emri i këti dietarit madh, i këti njëri të nderuar, do në që edhe nga intervistat që bën atje, të gjithë to hoxhallarët ose profesorët, se hoxhallarët që unë ato, folën me superlativa të jashtë zakonshme për këtë njëri. Dhe ne, për shumë... Qëfar keni intervjuar, cilët keni intervjuar, cilët personalitete? Janë disa, në fakt, që ashtu, po midis të tjerave, homologun tim në Stambol, që ka bërë doktoratën, si që kam bërë dhe unë, a i quhet Shah Mehran Baltaxhollu, dhe është një i afërm i rektorit të partë të Republikës Turke, dhe a i ka bërë disertacionin për doktoratën, që është depozituar, fatkesis nuk është botuar, ndërkohë ka bërë gati dhe veprat e Hasan Tahsinit. Unë shpresoj me që dola këtu të veprat, të them me dy fjali që pregatiten veprat, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe këtu të këne, edhe i ka pregatitur, bile për veprat e Hasan Tahsinit më ka thënë kështu, që a i ka qenë një vizionar, ka qenë madhë sa, dhe me thënë, shumë probleme, ende shkenca e sotme, që ngrenë veprat e ti, nuk është në gjendje t'i shpjegoj, janë fjalët e profesorit Turk, dhe ndërkohë, problemi par me cilët ka filluar konferencat të universitet kë njëri, dhe që përbën një vepër që është e para dhe e fundit në literaturën turke, është Esraria Buavat, fshetat e ujrit dhe të ajrit, që atere, ju e dini sa rëndësi ka marë qështjet e ambientit edhe të ujit në kone sotme, sepse rritet njerëzimi, rezervat ujre paksohen, dhe i që atere e ka kuptuar këtë. Është një nga njerëzit vizionar në fushën e shkencës. Por, veprat e cilit të dhe të bëjnë? Veprat e ti, tani, pritën të botohen. Në të bëjnë të njohura, të bëjnë... Po, pritën të botohen, unë besoj që këtë vit do tjetë me një tret korura. Filmi, veprat, dhe besoj, si që kam bërë tre vullimet të tila, besoj t'i shoqëroj dhe i katërti në këtë drejtim. Që janë studimi tuaj në mbi figurë. Po, mbi figurë. Janë studimi tuaj në mbi figurë. 1750 faqe. Zbulesa të reja, po do ta... Zbulesa të reja gjë dokumentarit për para se t'kallim publicitet dhe do t'vazhdojmë bisede. Atere, do t'a fillojmë bisedin me zbulesa që keni reja që keni patur, pa mërësish nga studimi dokumentacioni, dhe pas taj do t'vazhdojmë rukëtimin në jetën e këtë personalitetit. Edhe kjo poezia u dhe shpirti, që është prak të vdekjes aji. Prak të vdekjes.